Kryetari i kuvendit Tala Gjaferi ka takuar deputetin e posaçëm Gjerman për Ballkanin Perëndimor, Manuel Saracin, i cili ka thënë se nuk duhet nënvlerësuar periudha kohore për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Në rajon është humbur shumë kohë dhe nuk duhet të mungojë dinamika aktuale në BE për përshpejtimin e procesit të zgjerimit. Saracin përshëndeti bashkëpunimin e shkëlqyer me Bundestagun Gjerman dhe veçanërisht shkëmbimin e përvojave për sigurinë parlamentare. Në kuadër të funksionit të tij, ai ofroi ndihmë dhe mbështetje për avancimin e procesit të integrimit evropian, duke theksuar se Republika Federale e Gjermanisë dëshiron që procesi i ndryshimeve kushtetuese të përfundojë sa më shpejt. Kryetari i Kuvendit Tala Gjaferi shprehu mirënjohje të veçantë për angazhimin personal të bashkëbiseduesit, si dhe për mbështetjen e përkushtuar dhe të vazhdueshme të Republikës Federale të Gjermanisë për realizimin e dy synimeve strategjike të vendit. Më parë antarësimin në NATO dhe tani atë aktual, antarësimin e plot në Bashkimin Evropian. Shpreh mirënjohje për angazhimin personal të Manuel Saracin dhe për mbështetjen e përkushtuar dhe të vazhdueshme të Republikës Federale të Gjermanisë për realizimin e dy synimeve strategjike të vendit. Saracin zhvilloi takim edhe me kryetarin e VMRO DPMNE-s Ristian Mickoski, i cili theksoi se me ndryshimet e fundit të kodit penal që i ka bërë qeveria me flamur evropian, në fakt po përgatitet për opozit dhe i amniston drejt për drejt kuadrët e saj të cilët këtë shohin si mënyrë për t'u shmangur drejtësisë. Saracin sot dhe nesër do të qëndrojë në vend ku do të zhvillojë takime me përfaqësuesit qeveritar dhe me ato të opozitës.